kishka i tishe maraj. Te poshtë për pjetë maraj. Fatën peqi, merë traktorin e shkën i vizita bujsh. O, po, bre. O, djoli, ma mujta vjove. O, vallohi, u lola me dhe projekte. Shka ljove, bre, djoli? I be me dhe projekte, me dhe mirë. Ka gjaran, bre, djoli, ma pa munësh me të far projekte. Për anë, për që me bo. Një maj paket, një maj. Jo, që bonet? Valaj, ku zhjong, bre, djoli, jam shtë dëlloj me të nguhe. Për lebe, bob, lorët. Për që me nguhe, qka me po, shka një zez, shka s'nin, e shka s'shenjen, këtë farë... O, valohë, bobe. Këtë farë veni të unë, haj me dhe t'haj. Ka ku lorët, shka... Ku vendi më banë që onë të... Lebre, bob, ku vendi po he që po që të zatë lej, po lebre... Që shesha i shtoro, shia, joa, vranta... Ja, shia, po t'ishka... Ko ke lull, pa mdo përqe? Jem lull, si për në bobe ma shumë, si për në ma pak, qaj e rrugë, bre? A po, a? Qaj e rrugë, ku mbrejt... Si neve plejve, në dhanë, në qitë muj ka një qenë, juve kur gjonhe, qa? Bobe, po t'kaldoj... Qaj e rrugë, një këmlejt e si përpom... Qa? Këmlejt e si përpom, qaj e rrugë... Oge, si punove shumë, si pak, qysh interesant, qysh ashe loj bra oge shefat, me qitë njëjtën rrugë, ashtë dhe të rrugë, nuk qitë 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 nuk habi, unë e veç... A mu habit bon, ka meni me tha, hajt, bëj pishpi si ki qitë, o? Po, shumë me bo, bra oge, për të kuzhin. Po, jeta prej norë, bra oge, marën si shneta me konë. Po, po. Tjerat, vim ka dal ka dole. Oge, po që unë në pak, me që atë pihona dy kashore, bëk, le dhe ti loj, Mas marrë shumë batarinë së mbjë në ashtë alë lëptu. Ja, ja, ki, ki. Edhe në telefon, edhe në kërë ki batarinë, sa dush ki. Po... Më shumë valë, hajte që të prese s'pa moj veç vetë se kujtë portali më ka bon. Ja, brage, më stanin hesh. Për di me hi në Google pak? Falje, brage, se nuk ka Google-a për ty, më zë përnë hajkore. Shanë shpa s'ka heqë. Oge. Gjoli, em, shka bon. A nërove kimen, a? Duhet me nërru kimen tash se nga. A e të shku naj këna, shka e të bon? E, jem të hinë TikTok, oke? Ku e të hinë? TikTok, veç përmbjën edhe një laps, petë më gështë? Shka është më naja? Një shka u kalë këtu? Petë më gështë pak? Se oke që është tripi. Kusha? Tripi, oke. Ja shku ishë të... Shka e të bon, mërë dioli jem? Oke, se duhet me nëzirë pore. Spa... Spanjolka oge. Spanjolka, s'na ka njof mërë këta haloneve. Norë bërë oge se s'ko lidhe, që spanjolka nga mërë ka. E shka duhet me bërë tash... Ti kur gjërë, rëqë ty. Qështu a? Unë e hinë TikTok. Nga mërë. E shka duhet me posë për me hinë TikTok? Oge. Dy të të shmitarë dhe që të vgatën e lindës. Nga mërë, lebe më zbajgonë, unë e hinë TikTok. Po. Ka njëherë kur thëmë ty me shti kryt, e shtinë, se këta gjurë pare giftera, ta më kupton? Edhe unë e ka pak jafë qësë këtu, a më kupton? E ty pak dhëtë me lu sëma budologe. Sëma hëhë, që e dhe ti po. Qa shtu di olje më botë e? Oge, shu se. Pit oge. Oge, tu hingesht. A ti krej, jone. Eeej! Kujnë bre! Kitrra, boqa! Boqa i TikTok, da! Qëroge, pas mi bitu. Pas mi! Hajde, quje për im, quje për im, quje! Quje tigre, quje! Qëroge, ti quti 50 qaj! Për imi! Shoa, shoa! 50, bravo oge! Bravo! Qëra oge, hajde oge për shtu. Hajde oge shtu se shkaj qënë katërmi. Oge vesh piskit qështu. Bravo! Bravo oge bre! Oga! Kitrra, bajanoku TikTokut! Bajyri TikTokut! Ha! Tan giftira të ogët. Oa giftira! Oga, oka, numër e sërta dhjetat! Pa tani e pat po, që përde me zorë trosh e kalon! Qysh mi e thok tina? Giftira të ogët. Anglashera! Oa anglashera! Giftira ogët! Gjuni! Po, gjuje! Oa giftira! Pa, gjuje, tigre, gjuje! Kun më nëha në konë në onë gjusti? Aaaa, gjuje, tigre, gjuje! O, djali jem. O, djali jem. Lëpoke, tigre, lëpoke. A, gjunja, o, kështë një dhij, gjunja! Me, gjunja! Në
Habde se nuk duhet më njerë me bërtit. Njerë, a pa më gërë? Po, dhe, sa? Po, dhe, sa? Ha, që dhe për njështë këto, pra për hinë për tala petë. Po, oke, më zga po me hije, nëjësa. Ha, ja, hajtë. Hajtë, oke. Qyre u martu që aja, ja. Heri një asodit, Allah, hile. Në rektak, tap, tlap.